çun politika e ditës. Këtu para teatrit kombëtar në Prishtinë, pjesëtar të organizatave të dalë nga lufta e UÇK si dhe familjar të të vrarve dhe të dënuarve të grupit të Kumanovës po protestojnë kundër vendimit për dënimin e këtij grupi. Protestës ju bashkua një numëri konsiderueshëm i qytetarve. Organizatorët e protestës kërkuan nga të dy qeverit të Kosovës dhe të Shqipërisë që të angazhohen për lirimin e të dënuarve në rastin e Kumanovës. Këta luftëtarë, të këtyre tri luftëra shtirimtare, janë vrarë në Kumanovë pa asnjë fakt të qëndrueshëm politik, pa asnjë dëshmi terroriste, si që janë quajtur, që janë dënuar me burg të përjeqëm dhe me 700 dhe me shumë vjetë burg. Përpjekja e drejt e grupit e Kumanovës në mbrojtje të qenjës sonë kombëtare ka vlerën e lirisë e jo të krimit. E sot, si mund të dënohen e të akuzohen luftëtarët e lirisë, e të mos ndëshkohen e të mos dënohet ushtria kriminale e Macedonisë. Gjykata e Shkupit ka dënuar me 746 vjet burg 37 pjesëtarë të grupit të Kumanovës. 7 prej të akuzuarve janë dënuar me burgim të përjetshëm, ndërsa 4 janë shpallur të pafajshëm për shkak të mungesës së provave. Shumica e të dënuarve janë shtetas të Kosovës. Ata dyshohet se kanë organizuar ngjarje tragjike në lagjen e Trimave në Kumanovë, ku me 9 dhe 10 maj të vitit 2015 u vranë 8 pjesëtarë të forcave të policisë dhe 10 anëtarë të grupit të armatosur, ndërsa mbi 40 persona të tjerë mbetën të plagosur.